Rikthehemi përsëri në studio, ju e dini të dashurmiq që në programin ton ka copëza nga realiteti shqiptar dhe fatmirësisht nuk është vetëm i herët apo me ngjarje të rënda, ka dhe artistë të cilët bëjnë vepra të cilat mund edhe pse jo në një moment të caktuar të jetës së tyre, ti çojnë edhe drejt të Guinnessit për shemb. Po, e ke fjalën për rekordet botërore Guinness. Nuk do ishte keq, në fakt do ishte shumë gjë e bukur. Nuk e dim nëse ky është synimi apo jo i Bledar Çakallit, i cili tashmë prej disa javësh është përkushtuar ndaj veprës së tij më të re që ndodhet në Rubik të Mirditës. Bëhet fjalë për një shqiponj 16 metra, mos gabohem gjërsi, më falë, 10 metra gjërsi, dhe lartësia, po gjërë në këtë rast është 16 metra. Nuk do tjetë natyrisht e vetëmja murale kuqezi, sepse krasë shqiponjës a i ka planifikuar që të realizojë edhe portretit e heroi ton komtar Gjergj, disa portrete, portretin e heroi ton komtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, shenjtores Nën Tereza, atë Gjergj Fishtës, por edhe figurat të tjera të rëndësishme të historisë dhe të kombit ton. Do të na i tregoj, besoj vetë Bledari, se kemi në lidhje të drejt për drejt. Bledar, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje nga Mirdita këtë radhë. Si po të shkon puna? Shumë mirë, shumë mirë. Realisht me kam prit shumë mirë dhe nuk e kam prit fare këtë ndjesi dhe përkushtimin që kanë dhënë populli i Mirditës për këtë vepër arti. Ndërkohë, flasim pak për synimin, që do të thotë, çfarë do të arrish? Një Guinness, një rekord, apo thjesht një plotësim shpirtëror personal? Jo, si fillim është detyra ndaj atdheut me ringjallë figurat kombëtare, po pse jo dhe me thyrë rekordin europian paktën tjetër në Shqipëri, por me aqë sa kena mundësi gjithmonë si shqiptar, nisma ka qenë nga unë dhe nga dy djemë nga Mirdita, pastaj ka hynë lojë Kosova, Fieri, Vlora, Gjirokastra. Këtu flet për mbështetje ekonomike në këtë rast? Për mbështetje ekonomike edhe mbështetje nga djemë të Mirditës dhe nga Mirditorët, kështu që pse jo mos vijej rekord këto në Shqipëri. Bukur, si e planifikove, si e identifikove zonën, lokacionin, ku do të bëje veprën tënde? La, unë ditë natë këtë kam mendje, këtë kam shpirte, kam në detyrë dhe ishte e pa mundur mësë shikojon këtë. Po pra, të rego pa, kalove rastësisht në atë zonë, të tha dikush që është një mundësi e mirë, sepse ndoshta është një platforme cila ta mundëson? Jo, tentativa e parë ka qenë për në rrugë kombit, kur pata blokim nga policia e shtetit dhe pastaj ka qenë një djalë nga Mirdita që më ka sugjeruar Rubikun. Po pse të blokuan me çfarë arsyetimin, që nuk lejohet, është ligjërisht ndaluar? Kjo pjesë do të jem pak i kujdesshëm. Ne e dim shumë mirë, ne jetojmë në Shqipëri dhe e dim shumë mirë që ka reklama kudo në rrugët e Shqipërisë dhe nuk ka mirëmbajtje. Kemi reklama, kemi abuzime, por rikujtoj Durrësin dikur kur ka pasur mbishkrime slave, ofendime ndaj shqiptarëve të Shqipërisë, Kosovës dhe nuk është marrë asnjë lloj mase dhe fakti që nga dhim më shumë ka qenë ky fakt që jam dalun dhe nuk është marrë asnjë lloj mase për. Pra undalove ti të bësh një vepër të tillë që është në fund fundit në të mirë të kombit edhe si vlerë e shtuar artistike po thua dhe nuk ndalohen ata që në fakt bëjnë ofendime sharje qoftë në serbisht apo në gjuhë të tjera. Dhe nuk është marrë asnjë lloj mase ndaj atyre. E kuptoj. Pra nuk të ti doje rrugën e kombit besoj sepse edhe frekuenca mbase turistëve është më e madhe. E njerëzve të cilët lëvizin, shqiptarve nga Kosova? Ky është qëllimi, gjithmonë është ringjallje historisë, dhe kjo është e vetëm mënyrë që po mundomi me ringjallë historinë dhe figurat më dhamë lërët që meritojnë. Rruga ku që shojmë në këto momente, mund në e përshkruash pak, pra ku janë vendosur? Kjo ndodhet në Dibër, këto është dhe në Vlorë. Okej. Po në Dibër dhe kjo. E kuptojmë. Është një rrugë që rrihet, pra është e frekuentuar? Po, kryesisht janë rrugët nacionale Shqipërisë dhe normal që kanë ndikim për mirë, duhet të thotë se kjo është ndikim për mirë.
Në qartë. Pa pra janë figura kombëtare, kështu që pse jo? Nëse nuk je duke shkelur ligjin, pse jo mos ta bësh një art të tillë? Kush është e artë? Është art, po patjetër, patjetër. Po sa të dashur të punosh për këtë vepër të fundit? Flasim për Shqiponjë. 16 me 10, po. Sa ditë? Shqiponja ka marrë 2 ditë. Normal kam pas ndihmë dhe punonjësit e bashkisë Mirdit. Mm-hmm. Kam pas ndihmë dhe njerëz që janë vetë afru. Kam pas ndihmë nga katër anët, kështu që për 2 ditë është pikturuar Shqiponja. Në vetëm 2 ditë atëre. Sepse zakonisht pa mbështetje sa kohë do të duaj. Do ishte shumë e vështirë pakta 5 ditë. Se nuk arrim ta kuptojmë, por vendodhja ku është vendodhja Shqiponjës? Është në rrugë të Mirditës përballë rrugës Kombit. A përballë rrugës Kombit? Po çfarë është? Përse është e betonizuar ajo zona aty? Është beton që mban rrugën, është rrugë si e kuptoj. Ka vash suport për rrugën, që mos të bien inerte apo mos të bien copca nga mali. Në Tiranë në kryeqytet ke tentuar, nuk e di nëse ke ka vepra të tuat. Unë besoj që do jem Tiranë, do jem Dibërt Madhe, do jem Prishtinë, siç kanë qenë, do jem. Unë tentoj më shumë pjesën ku dhem më shumë, aty ku është historia dhe nuk tregohet. Mm-hmm. Fund fundit Tiranën dhe Dibrën s'na e merr njeri, s'ka kush. Patjetër. Po më sa nëse të duhet ndihmë për në një marr vi dhe unë. Në Shkodër vi unë. Një marr kam pas probleme dhe aty jam shoqëruar në komisariat, kështu që i njoh zonat shumë mirë. A edhe atje të kanë shoqëruar në komisariat. Shkelës i madh i ligjit që nke. Jo. Jo, ishte ironi për policinë, pa merak, ishte batutë ironike për policinë. E shkelin ligjin për keq. E di. Shiko, Bledar, mos gabohem, do të nisësh së shpejti 15 prill apo jo, brenda pak ditësh një tur europian, Gjermani, Zvicër dhe Belgjik. Mos gabohem, në Myni do të bësh një murale për Indritsarën apo jo, dëshmorin e Kombit. Pse zgjodhe këtë figurë? Dhe pse andej në këto shtete pra? Jo, du të ta marim nga e para. Mm-hmm. Unë nuk përshkaj vetëm. Janë ofru shqiptarët, është personi që don Indritsarën, është një adetashës dhe është personi që po mi pagun gjitha shpenzimet që ta rjetë bota e figurë. E kuptojmë. Interesi imi më këtë mes është që unë po rinjallë figurat edhe jashtë teritorit Shqipërisë. Ne kemi plotë raste që kemi shumë figurat huja në Shqipëri edhe nuk kemi figurat tona kombëtare. Në qartë. Mirë, ka disa shtete në Europë që në fakt na i kanë respektuar simbolet tona. Unë nëse nuk gaboj në Romë është një shesh i cili quhet sheshi Skënderbeg, është Skënderbeu me kalin e vetë si monument, që janë disa shtete që në fakt na kanë suportuar dhe na kanë mbështetur.